Raqe. Po. Dhe se na paragjykojnë kur themi kështu klita Raqe. Po, të janë ne mundohemi që t'i sjellim me emërtimet që janë në treg. Dhe me pul. Pilafi do të ketë brenda qepën, do të ketë karrotën, po do të ketë edhe pak kërpudha që jep një shi absolutisht shumë të mirë. Kishe për të thënë gjoti? Më ngacmoj pak pula këtu, se që nga gatuar shumë këndshëm, po, edhe aromën e ka shumë të mirë. Aty do vazhdoj edhe unë. 4 lugëve ulliri, do të hedhim në një tas, dhe në tas i kam nxjerrë këtu masat, do të hedhim një kub, se unë i them dado, me magi pule, që ka aromat e veta dhe akoma dhe më tepër e forcon shijen e pulës. Kemi një lugë kafe të vogël gjithmonë, trumz, piper të zi, piper të kuq nga një lugë kafe përsëri dhe pak krip për ta ndihmuar. Kaq. Do t'i shkrim të gjitha këto në 4 lugë vaj ulliri. Do t'luajm kofshat e pulës dhe për të gjithë ju që jeni në shtëpi, se unë emision nuk mund ta realizoja dot një deri në 2 orë, t'i mbuloja me telefon fino dhe t'i vendosja në frigorifer. Në shtëpi do të bëjmë kështu. Unë i vura më njëherë ngroha tigani, i vura copat e mishit me yndyrën që kishin vetë, i rrotullova një 2-3 herë derisa i japim një ngjyrë pak të errët. Tani do t'i transferoj nga tigani, do t'i vendos në një pjatë. Dhe në këtë yndyrë do të vazhdoj përsëri tani me qepën, me përbërësit e tjerë. Dhe normalisht yndyra, pra vaji aty është aromatizuar me... është aromatizuar ullën, me erzat, me të gjitha, me piperin. Mund të shtojmë, jo nuk do të shtojmë asgjë, për arsye se do të shtojmë dhe një lugë gjallë në momentin që do të hedhim ne kërpudha. Bukur. Tani, qepën do të agrim shumë hollë. Është një gatim shumë i thjesht, por super i shijshëm. Absolutisht. Kur them super i shijshëm, super i shijshëm. Qepa thash do grihet shumë hollë. Dhe ku mund ta grim ne më hollë se me grirësën kem vut? Asgjë. Shumë faleminderit me Katerina, se unë nga që s'kam shenja gishtash. Dhe gjeju në direkt. Është gishti më shilumuar kështu. Nuk ka asë një qikë forës fërkimi. Ta vendos? Ja, pa. Bëjmë gati dhe kërpudat. Dhe do e grish më mirë vetë që ta bësh si pas matësit. Jo këshu që ta ullim dorën edhe kaq mjaftë. Ja, ka marrë dorën dhe unë, se përveç se përdorim në shtëpi siç ju a kemi thënë, edhe unë dhe zonja Vjollca jemi përdoruese të rregullta të këtij produkti në familjet tona. Po kështu kanë filluar tani ta bëjnë qepën edhe karrotën te këto suprat ose gjellrat me mish, edhe dalin të dyja të prera ime del shumë mirë gjithmonë. Duke bërë në me ritëm të shkurtër, ajo i ndjer gjitha copëzat të saj. Kurse po ta bësh kësha e bën si në fund e grin akoma më tepër. Bravo. Nga piperi kuq, vaj, përveç se është aromatizuar me gjithë erzat e tjera, ka edhe pak fare ngjyrë të kuqe. Ja. Ka urdisim çik çip. Në rregull, e kemi në maksimum temperaturën. Dhe si që tha zonja Vjollca, do të përdorë magi, pa tjetër që na duhet për të shtuar më shumë shije gatimeve tona. Magi pule në këtë rast, me qënë se kemi pulen si një nga përbërësit kryesor të recetës, kështu që ju në shtëpi të mbani nga të tre llojet e paketimeve, pule, viçi apo perimesh, jeni më se në regull se brënda tyre ka disa kuba dhe ato kanë përdorim të gjërë dhe të gjatë në shtëpi. Në kuzhinën tonë të dashur. Sa aromë mirë. Është shumë e thjeshtë. Puna është vetëm që të bëhet shija absolutisht e mrekullueshme. Është shumë e rëndësishme që ne këto t'i vendosim në frigorifer tash të mbuluara me një telefon. Me fino. Me fino patjetër. Ne mund ta gatuajmë në tenxhere, por mund ta gatuajmë dhe në furrë. Unë personalisht i preferoj shumë të vendosë pra në furë, dhe në furë kur ta vendosim, të ambulojmë fillimisht me letër alumini, me qëllim që të hidratohen mirë të gjitha makaronat, se mishi pothuajse është 75% i gatuar. Qartë. Bukur.
Ishte arbëri pak më parë dhe ne arbër ti faleminderit që më ndihmon gjithmonë me fokusimin e Fino, se dua shumë që të mbetem her pas here tek Fino, meqen se zonja Vjollca do ta ketë një nga produktet që do ta përdor po, edhe në këtë recetë. Po, kurrë pa bogati, ma nxir. Direkt letrën e aluminit të sjellëm. E sjellon tani. Ja po vi pak këtu te Fino, siç po shihni, këndi është i pasur me produkte. Kemi letrën e aluminit, kemi telefonin, kemi qeskat, kemi gjithçka që neve na duhet. Dhe normalisht të pecetën mikrofibër të argjëndit. Veproni shpejt aty tek zona tjetër, mirë. Fino është arsyeja juaj për të buzëqeshur dhe të mos harrojmë produktet jo vetëm në kuzhinë sa i përket gatimit, por edhe pastrimit, edhe ruajtjes së freskisë së produkteve. Për shembull, këto qeska që po thoshte zonja Vjollca, janë shumë të mira për të vendosur produktet edhe në frigorifer, apo zipper bags që janë fantastike edhe për të bërë marinimin. E vendosni për shembull mishin e pulës, erëzat, yndyrën dhe tundni mirë aty brenda, e lini në frigorifer dhe më pas mund ta gatuani dhe merr super shije. Shkojmë tek zonja Vjollca prap? Po. Jeni. Çepa siç e shikoni, u bë transparente dhe tani ne hedhim kërpudhat. Duhet të jetë temperatura e lartë. Po, ta ul pak. Jo, jo. E lartë. Më fal, më fal. Mund duk sikur se mos është e lartë në kuptimin, ja. Mos duhet ta ulim. Kur fillojmë që kërpudha të ulin volumin, do të hedhim dhe një lugë gjallë të tani këtu. Pra, në ndyrën që kemi hedhur kemi ishi edhe një lugë gjallë, se do më bëhet gjitha e tavë. Ta shojmë pak dhe recetën atëherë? Po, pak mirë. I japim kohë kërpudhës të gatuhet akoma më mirë dhe bashkë lexojmë përbërësit që na duhen. Atëherë kemi, jo, më falë, do kalojmë tek receta tjetër, këtë e kemi më vonë. Pilaf me makarona elb, pul dhe perime. Mirë. Për marinimin e mishit, ajo që është, po themi, hapi i parë që ju duhet kryeni, na duhen 4 deri në 6 kofsha pule, 4 lugë gjelle vaj ulliri, 1 lugë qaj piper të kush, 1 lugë qaj trumz, 1 kub magi pule, piper të zi dhe pak krip. Vjoj më tutje. Për pilafin, 1 gotë e gjysë makarona elb, 1 lugë gjelle gjalp, 1 qep të grirë hol, 300 gram kërpudha, 2 karota, 1 kub magi pule, 2 gota e gjysë me ujë të nxehtë, si dhe pak krip edhe piper të zi. Tani, kemi aty shishe... Selita? Selita, po, e kam. Të cilën një gotë, edhe të angrohim një qik. Ta kësej si duhet, që të duket mirë. Ujë selita. Ja, ku e kam. Unë hodha një gotë e gjysë të tilë. Tani, karota do lëshojnë qik lëngë. Gjithashtu dhe kërpudat nuk do t'i gatuajnë plotësisht këtu. I lëm pak, që për na dalin ato makaronat kështu të shkrifta, do të mjaftoshin 2 gota e gjysë. Një qik më shumë se gjysë më të vendosësht. Se gjysë të posë të qova plotë. Stop. Tani kjo, kur të valoj, do të hedhim këtu në tiganë. Unë do marrë dhe një gotë. Këtu do të hedhim karotën, kemi 2 karota të grira në rende, dhe do t'i kaurdisim vetëm 1 minutë. Këto erëzat janë këtu ke mishi, i kam nxjerrë këtu, vetëm për ta fotografuar syri juaj, se qëfar erëza shkemin, edhe pse keni të shkruajtura në recet, edhe njerë pra, një kub magi, që do në nëzirës për sëri dhe një kub tjetër, Katerina, se ta jetë këtu, kemi piper të kuq, piper të zi, trumës, edhe shumë fare pak kri. Shumë fare pak, se magi ka përqindjen e vetë të kripës.
Një minutë i ka urdisim këto të gjitha së bashku. Vendos këtu. Ja kur zonja Vilca gati të hapur. Shumë mirë. Këtë magin tjetër hedhim. Pa, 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 pa. Sa recetat mira sot të dyja. Sa të shishme. Në pjesën e dytë, kush ka një mol të madhe ose dy të vogla, ti nxjerrin tavolin, një tre vezë, pak margarinë, vitam në rastin tim. Tjetër? Kishte dhe reçel? Ka. Ka dhe mol dhe reçel. Se kërkesat ishin për të bërë një ëmbëlsirë tjetër. Të në mirë që bëni kërkesa. Po. Po hidhini një sy dhe shikoni se sa minutash do ajo. Po. Pak të në ta përfundojmë. Edhe pjesën e furës e ka ndorë fura. Po tani që të bëjmë, zonja Vilca? Këto gjërat e mira duan kohë, duan përpjekje, duan pak punë. Jo, pastaj ndryshova, sigurisht se... Janë të shishme këto gjërat e mira, të vështira pak, po... Tani gatimi i ka këto, po zonja tona që na ndjekin tani janë mësuar me këto gjë. Ja kemi shpjeguar dhe do t'a rishpjegojmë se kujt dihet, bëhet kjo pyetja her pas here. Rëndësi ka të ndjekim rrugën, a? Të mësojm rrugën. Pastaj që bën furra, njësoj është. Një gotë e gjys. Je me gotat kur marrim masën e makaronave, pilaf, orizit, çfarë do lloj mase, po me ato gotë do të vazhdojmë edhe me sasinë e lëndshme. Po, po. Mos e ndroni llojin e gotës. Edhe këto i ka urdisim derisa të vishën pak me yndyr. Dhe gjatë pjesës së dytë, siç po ju thoja në hyrje të programit, ne do të kemi kuicin nga Teuta Company, ne do të luajmë sot me një nga recetat e zonjës Vjollca. Ju e dini, ato janë, duke qenë se jemi shpejt, pak receta janë, kështu që janë super të thjeshta, çdo gjë që t'ju pyesim do jetë lehtë. Ndihma që mund t'jap. Në fakt ato produktet ishin super të mira, të gjitha çfarë janë. Pontit që do dhurojmë sot. Patjetër dhe ato super ushqimet që ishin ratë në parë. Po, po. Dhe ato ishin mrekullueshme. Po dhe këto janë super super. Është italiane më zonja Vjollca Ponti. Le që janë të gjitha të ambalazhuara si duhet, të përzgjedhura me shije të shkëlqyer, janë vërtet cilësia më e mirë që gjendet në treg. E themi dhe si konsumatorë, këto do jenë dhurata që do të merrni së bashku dhe me një përparëse me logon Ponti, kështu që ju dua të vëmendshëm edhe mund të them. Tani do të shtojmë fal Katerina ujin, se s'mund të rri më gjatë. Po, po, po. E lë këtu një minutë dhe siç është, e transferoj pastaj në një tepsi. Do më duhet vetëm letra e aluminit fino këtu. Po. Tepsia s'ka nevoj fare të lyhet, se yndyra është aty brënda. Javim kapakun një minut vetëm. E më pas, do t'i transferoj këtu, mbi të cilën, mbi këto, do të vendos sopat e pulës e drejte në furë. Do t'i lëtë mbuluara një 20 minuta, 15-20 minuta, e shofim qik letrën, kur t'ket shumë fare pak lëngë këtu brëndë, dhe më pas një 5 minut, 10 minut të mbuluar për t'i dhënë atë koren krokante pulës. Furën në temperaturën 180 gradë. E për ata që do t'a vazhdojnë gatimin këtu, nuk t'a lëmë në temperaturë të lartë, ke nënta, nëntë ka. Këtu, unë do t'a ullja ke 6 e gjysma, që të zjenë të avash, avash. Bukur. Shkëlqyeshëm. Këti... A, që shijet mirë do ketë. Aromën e ka të mrekullueshme. O. Se është aromatizuar vaj në përmjet skuqës e pullës. Falim deri, Katerina. Ja. E tani vendosim copat e mishit. Kur i kam vendosur për ti skuqur, gjithmonë fillimisht nga ana e lëkurës. Pastaj kemi vazhduar këte. Ja. Kështu, kështu. Kështu se duhet ta vë nga ana tjetër.
Ja, e qojmë këto kështu deri në fund që mos të shtypi. Kështu për ve. Si ju duket? Katerina? Qa punë të dimoj? Qa u bëme? Linda! Në zguzo pa bësh të rrë tjetër në mëzionë. Osta kam qeshur! Po ti së më të rrëndë! Nga rrëna e kutit me shishet, kur ne mendojnë se ne nuk do të akthejmë kokën. Hajtë të bësh ata, se... O, sa kam qeshë o zotja më fëtaj. Yri, këtu tëk, tëk, tëk. Mund të ikësh. Hajtë zemra, o zot, sa kam qeshë. Tani, o, Linda. Pra, e mbulojmë me letrën. Lërën i gotë në ratë, tani. Ja, është një faktë. Sa qeshë. Fakt për ata të ujtë stelitës, se në maron ujtë. Se në maron shumë shpitë, se i marim i pime dhe gjatë publicitetit në staff. Si ka dalë kjo? Ajo ka dalë me aromë njëherë shumë të mirë, po merin me mëndë shien, besi kuptohet nga pamja. Tani urdhro. O, sa qeshë. Është puna jote në furë, në temperaturën 180 gradë. Be hapim fare furën, bas 20 minutave, heqim letrën, e lëm të një 5-10 minutë shtjetër, dhe pas të flasim bashkë kur ju të aprovoni dhe të shion. O, zotë, mirë që të rëmët bëjbin dhe shishët nga dora. Kjo ishte recita partë, tash. Iku. Kush ka dy mollë atje në sirtarë që me siguri i keni që dëgjithë? 100 gram sheqer, shumë pak sheqer. Vezo vital njerë, 3 kokra. Pastaj kemi sheqer në 100 gram. Për ata që dun normal, se doni ju më të ëmbël, mund të shtoni dhe më shumë. 100 gram margarin vitan. Pra margarinën vitan, sheqerin, vezët. Pastaj këtu 150 ml krem pana. Mollët që do të miqëroj Katerina. Kemi lëkurën e një limoni që e kemi larë, e kemi pastruar mirë. Kemi këtu gjysmën e lëngu të limoni, gjysmën limoni, për të mos na oksiduar tullin e mollëve. Tëtë kemi mjëll, ka paketimin blu. Për gjdo përdorim. Për gjdo përdorim. Se ajo herë në ndodhet, herë së në ndodhet. Po, ajo e farinap, në mbëtësirave. Po, se i keni ato atë, unë të aboni atë me vanilje, të verdi, unë, për të mbushur më një për gjithve që kjo është mbreti i mjellit në treg, unë përdor këtë. Dhe një bustin, një pako, 13 gram që janë ato, me pluhur pjekës. Këto janë të gjithë përbërësit, në një tepsi me diameter 22, dhe në 24 cm, jo më të matë, se nuk realizojmë atë që të shërojmë petë. Mollët, Katerina, meri vetën me të mirë, do të qërosh, dhe do mi presësh në kubik të vejgjër. Në kubik, okej. Unë t'i presë dhe unë në kubik të vejgjër, s'ka problem. Ja, ti mbaj këtu. Ja, një tas të hedësh lëkurën, një tas, ja dhe këtë... Ku e kemi drasën tënë dhe këtje? Drasën e vogën. E kam dhe në dhirë një përbërësit, ne të fafilojmë bashkë në pjesën e dy të emision. Dhe gjithashtu do të realizojmë... Në falu, arrova përbërësit më kërësori, doja të tregoja prapë ndimë. Që do të kombinohet, më falë, Katerina, me reqelë kajsi. Zoja Vjolca, hera e tretë që nisë t'ju apë ndimën të reshikuesve për kuicin, të treja herë duka marritur të themë. A t'ja japë apo jo? A kishë të pjesa dytë kuicin. E kemi, po ndimën t'ja japë që Së është në i përshirësi, se ne dy javë kemi që kefi të mërë, po. Po, ju them që është salat, kaqë.
nga recetat e zonjës Vjollca. Më ndim se ka shtën drejtën se dy janë të shkretat. Ai ka dhënë kohën që të hapin gjitha rrjetet sociale dhe ta gjenë se çka ka sallatë. Kështu që në kaq pak ditë sigurt që e gjeni më një herë se cila është përgjigja. Mirë.